Një predikues me të drejtë thot kështu: a keni vënë re ndonjëherë që mënyra si ecën një person mjaft shpesh tregon ose zbulon karakterin e tij? Një njeri me ndjemadh ecën me kokën lart. Një frikacak shpesh ikën vjedhur azi ose mbat veten sikur çdo gjë është nën kontroll. Nganjëherë ata që shkruajnë novela e çfryzojnë këtë fakt, thot, për të përshkruar karakteret e tyre. Heronjt ecin me siguri. Të ligjt ecin kështu të krusur në mënyrë tinzare, ngadalë ose të krekosur. Në një Biblë anglisht përmban rreth 120 fjalë të ndryshme me ide të ngjashme, pra të ecjes, pra çfarë tregon ecja? Ecën me pompozitet, ecën me krekosje, i krusës, sikur janë duke gjuajtur e kështu me radhë. Pra këto të vërteta, pra gjitha këtyre mënyra të ecjes tonë, na tregojnë se si jemi ne. Pra na tregon çfarë është ambicia jonë, na tregon çfarë ne mendojmë, na tregon cilët janë vlerat tona. Por këtë mëngjes kam një pyetje. Po ecja jonë, mënyra si ne jetojmë, çfarë na tregon neve? Çfarë tregon për karakterin tonë? Cilët janë ata që ne pëlqejmë më shumë? Cilën janë ata që ne ndjekim? Më kë rrim dhe çfarë shembuj ndjekim? Ose kush janë shokët tanë? Jo disa që thonë, ai është i idhull për mua, për shembull. Pra çfarë shembulli kemi? A jemi ne vetë pastaj një shembull për të ndjekur, apo jemi një shembull për të evituar? Gjithmonë jemi një shembull. Por çështja jemi një shembull që nuk duhet ta ndjekim, apo jemi një shembull që duhet ta ndjekim. Pastaj a kërkojmë apo admirojmë dhe imitojmë ata që ndjekin Krishtin dhe ata që ngjasojnë Krishtit. Pra kë ndjekim? Kush është shembulli ynë? A shqetësohemi dhe lutemi që jeta jonë nuk bëhet shkak apo nuk bëhet pengesë për të tjerët që të rrëzohen dhe të shahet emri i Krishtit, të shahet Ungjilli? A lutemi ne që të tjerët do të shikojnë tek ne sadopak një grimës të Krishtit, një shëmbulltyr sadopak të Krishtit, të karakteristikave të Krishtit, që përmes nesh dhe përmes jetës tonë të njihet Krishti, të përlëvdohet Jezu Krishti dhe të përlëvdohet Ungjilli i tij. Pra a lutemi që të tjerët të shikojnë pak tek ne Krishtin? Pra pyetja është çfarë shembulli jemi ne dhe çfarë shembulli përpiqemi të jemi në fakt? Çfarë tregojnë ambiciet tona? Çfarë tregojnë mendimet tona, çfarë tregojnë vlerat që ne kemi, pra gjërat që janë më të rëndësishme për neve, gjërat që ne jemi të kushtuar fort ndaj tyre. Pra, kush është shembulli ynë? Pastaj do thoja, po ne si kish, çfarë na dallon neve si kish? Nëse do të pyesnim dikë që vjen në mes ton, edhe na vëzhgon për një farë kohe, dhe do pyeste për neve, ose do ta pyesni për neve, më falni. Çfarë do të thoshte ai për neve? Çfarë do thoshte mbi gjitha Jezu Krishti? Mendon. A do thoshte ashtu siç ai do të priste ne të ishim, që e duam njëri tjetrin, që e duam njëri tjetrin me dashurinë e Krishtit. Një pyetje tjetër më tutje është që Bibla i përshkruan besimtarët në mënyra të ndryshme. Një nga mënyrat që i përshkruan si qytetarë të qiellit, si qytetarë të mbretërisë Perëndisë, si të krishterë. Pyetja që shtrohet është ngadallohen qytetarët e qiellit me qytetarët e kësaj bote të rënë në mëkat. Pra ngadallohen besimtarët nga një besimtar thjesht sepse thonë që janë besimtarë, apo dallohen nga mënyra si jetojnë. Ne nuk shpëtohemi nga mënyra si jetojmë, por dallohemi nga mënyra si jetojmë nëse jemi shpëtuar. Apo jo. Tani ne jemi në serinë e verës, dhe në serinë e verës që ka vazhduar edhe në vjesht, edhe në serinë e këtyre mesazheve nga letra e Gëzimit, letra e apostullit Paul drejtuar Filipianeve, Jezusi është gëzimi ynë, apo Jezusi gëzimi ynë. Ne ndodhemi pikërisht te kapitulli 3, kështu që ftoj të hapni Biblën tek Filipianëve kapitulli 3. Dhe tashmë kemi mbuluar te kapitulli 3, vargjet 1 deri në 16, dhe sot ne do të mbyllim këtë kapitull, do të shikojmë vargjet që janë vazhdim, vargjet 17 deri në 21. Kështu që ftoj pra të hapni Biblën tek vargjet 17 deri në 21. Tema e kësaj letre, siç e dini, është gëzimi ynë nuk varet nga rrethanat. Pra gëzimi nuk varet se çfarë është duke më ndodhur mua.
Apostulli Paul nuk ishte I gëzuar nga çfarë po ndodhte atje, ishte në burg. Megjithatë ishte I gëzuar dhe thot madje gëzoni, vazhdimisht gëzoni, gjithmonë ju them gëzoni në Zotin. Pra gëzimi nuk varet nga rrethana, por gëzimi varet ne jemi të fokusuar tek Perëndia, jemi fokusuar çfarë është duke bërë në jetën tonë, çfarë është duke bërë në tërësi. Dhe kjo letër na ka kujtuar ne që gëzimi është të jetosh për Krishtin, të ndjekësh Krishtin, të njohësh Krishtin, të bësh si Krishti dhe njëkohësisht të mbështetesh te Krishti për të bërë gjitha këto. Dhe gjithçka që e ka siguruar për neve. Kështu që le të lexojmë me këto në mendje dhe çfarë ne do të shikojmë së bashku sot është gëzimi në shpresën e përjetshme. Kështu që le të lexojmë këto vargje pra Filipianeve kapitulli 3 vargjet 17 deri në 21. Le të lexojmë nga ekrani, ju mund ndiqni nga ekrani, gjithashtu bashkë nëse mundeni, varet nëse shikoni. Por bëhuni bashkë imituesit e mi, vëllezër, dhe vëreni ata që ecin kështu, sipas shembullit që kemi në ne. Sepse shumë nga ata për cilët ju kanë folur shpesh, edhe tani po ja them duke qartë, ecin si armiq të kryqit të Krishtit. Dhe fundi I tyre është humbje. Perëndia I tyre është barku, dhe lavdia e tyre është në turp të tyre. Ata mendojnë vetëm për gjëra toksore. Sepse qytetëria jonë është në qiellit, prej nga presin dhe edhe Shpëtimtarin, Zotin ton, Zotin Jezu Krishtit, I cili do ta transformojë trupin ton të përulur apo të përunjur, që të bëhet I ngjashëm me trupin e tij të lavdishëm, sipas fuqisë së tij të nështrojë ndaj vetes të gjitha gjërat. Amen. Kjo është fjala e Zotit për ne këtë pjesë. Le të lutemi së bashku që Zoti do të na flasë përmes fjalës së tij shkurtimisht. O Ati shtrenjtë, o Ati dashur, ne vim të ti si bitë tu. Duam të dëgjojmë prej Teje. O Perëndina, fol këtë mëngjes sepse si mund të jetojmë neve pa fjalën tënde. Nuk thot fjala jote që njeriu nuk rron vetëm me bukë, por jeton me çdo fjalë që del nga goja jote. O Perëndina, jep besim ta besojmë këtë mëngjes. Na fal o Zot sepse ne nuk e besojmë këtë. Ne besojmë o Zot më shumë dhe jetojmë sikur jeta është vetëm të hash, por jo nga fjala jote. Nuk e kemi trajtuar fjalën tënde si fjala më e çmuar, si gjëja më e çmuar, gjëja më e bekuar, si më e mjalt, më e ëmbël si mjalti I Perëndisë. O Atë, na falni edhe këtë mëngjes. Në mënyrën se si e trajtojmë dhe si e shkelim fjalën tënde me këmbë. Qoftë edhe kur jemi këtu në këtë sallë, jo vetëm që nuk e lexojmë gjatë javës o Perëndi, edhe këtë moment që ne duhet të dëgjojmë fjalën tënde. Zemra jonë o Zot është diku tjetër, fesari ynë është diçka tjetër. Lundrojmë në faqen e Facebookut. O, ke mëshirë o Zot për ne mëkatarët. Ne jep hirë o Zot ta dëgjojmë fjalën tënde këtë mëngjes. Të ndryshojmë prej saj, në tregoj lavdinë tënde, të ndryshojmë prej saj. Në emrin e Krishtit lutem. Amen. Mirë, së bashku këtë mëngjes do shikojmë në vazhdim të kapitullit 3 tema është përsëri shenjtërimi. Shenjtërimi si një proces I vazhdueshëm në tërë jetën tonë derisa ne të jemi në praninë e Perëndisë, në praninë e Jezu Krishtit, dhe kur ne do të jemi plotësisht të shenjtë. Dhe pikërisht në këto vargje na shpjegohet nevoja që ne kemi që duhet të ndjekim shembujt e mirë dhe të evitojmë shembujt e paperëndishëm dhe kështu të jetojmë si qytetarë të mbretërisë së Perëndisë. Dhe kështu që mesazhi që ne do të shikojmë së bashku këtë mëngjes është si qytetarë të qiellit për lavdinë e Perëndisë dhe gëzimin tonë, le të shenjtërohemi duke dalluar dhe duke ndjekur shembujt e perëndishëm dhe ndalur së ndjekurit të gjithë shembujt e paperëndishëm, duke I mbajtur sytë të shpresa jonë e përjetshme, ardhja e dytë e Jezu Krishtit, Zotit dhe Shpëtimtarit tonë, kur ai do të transformojë trupat tanë dhe gjithë krijimin e Perëndisë. Edhe apostulli Paul, të shpresoj që tashmë e keni parë, përdor analogjinë e qytetarisë për të na treguar ne si qytetarë të qiellit si duhet të ecim ndryshe nga qytetarët e kësaj bote të rënë në mëkat, që është në mëkat. Dhe si dallohet pra në mendimet që ne kemi, në veprimet e kundërta, që duhet dallohen nga qytetarët e kësaj bote. Në fakt, ne do shikojmë së bashku si dallohen qytetarët e
qiellit, nga qytetarët e kësaj bote mëkatare. Pra, nga 6 gjëra, 6 karakteristika, 6 gjëra kryesore. Në fakt nuk do të uloj që tani gjitha, ju mund të shikoni nga ekrani, edhe mund të marrni shënim, është gjithmonë një mënyrë e mirë për të fokusuar te fjala e Perëndisë, por do të shikojmë këto 6 karakteristika kryesore që dallojnë edhe një herë thash qytetarët e kësaj bote me qytetarët e qiellit. Edhe një mënyrë fakt më thjesht për ta ndarë pasazhin, mbase mund të ndihmoj juve, pasazhi thotë më pak a shumë me pak fjalë, ndiqni shembujt, ndiqni dhe dalloni shembujt e perëndishëm dhe ata ndiqni dhe ndaloni së ndjekur, dalloni dhe ndaloni së ndjekur ato shembuj që nuk janë të perëndishëm dhe ecni si qytetarë të qiellit që presin Jezu Krishtin që të transformojë neve në lavdinë e tij. Por ne të shikojmë këto 6 karakteristika kryesore. Le të shikojmë të parën. Qytetarët e qiellit e modelojnë jetën e tyre thoksore me kujdes të madh dhe qëllimisht të fokusuar, pra janë fokusuar në diçka në mënyrë të qëllimshme. Le të shikojmë edhe një herë vargun 17. Bëhuni bashkëmituesit e mi vëllezër dhe vëreni ata që ecin kështu sipas shembullit që kemi në ne. Apostulli Paul është duke thirrur ata si besimtarë, çfarë? Është thjesht, apo jo? Të ndjekim bashkë me të shembullin e tij dhe nga ana tjetër të kenë kujdes që të fokusohen dhe të ndjekin shembujt e atyre që ndjekin shembullin e apostullit Paul. Pra, normalisht janë Apofroditi, Timoteu, edhe besoj dhe drejtuesit e kishës në Filipinë. Por le të sqarojmë diçka mbase menjëherë ju vjen diçka në mendje. Si mundet apostulli Paul të thotë të ndjekim shembullin e tij? A mos është kjo pak mendimadhësi nga ana e tij? Sepse diku tjetër na thotë në një mënyrë tjetër. Një përgjigje thjesht është shumë shkurtë dhe shumë qartë, është apostulli Jezu Krishtit, sigurisht që ai është bërë për shembull dhe prandaj sigurisht që i thret ata që të ndjekin shembullin e tij. Ta modelojnë jetën e tyre si besimtarë dhe ai është një shembull për ta. Megjithatë, te kapitulli 3 ne kemi parë tani më lejon t'ju fus pak në kontekst, te kapitulli 3 kemi parë në varg 1 deri në 3 që ai ka nxitur besimtarët të gëzohen në Zotin gjithmonë të gëzohen dhe thotë nuk është tepër që mund t'ju theksoj këtë gjë dhe thotë që gëzimi i tyre të jetë i plot, dhe vazhdimshmëri, thotë duhet të ruhen nga mësuesit e rrem, duhet të ruhen nga mësimi i rrem, në fakt duhet të ruhen nga ungjilli i rrem dhe rrethprerja që këta po i nxistin këta besimtarë të rrethprerja e vërtetë, jemi rrethprerja që është thotë në frym, rrethprerja e zemrës tonë, ne thotë që adhurojmë Perëndin në frym, ne thotë që mburremi vetëm në Krishtin dhe jo në mishin tonë, dhe pastaj në vargjet 4 dhe 11 na ka zbuluar përmes shembullit të tij, duke argumentuar qartë që ai ka lënë gjithçka mbrapa që ishte për të fitim, për të fituar Krishtin, për të njohur Krishtin, është Krishti në fakt që ka zënë ata, dhe për të njohur Krishtin, jo me drejtsinë e tij, me drejtsinë që ka siguruar Perëndia në Krishtin, me besimit në të, për ta bërë atë të drejtë në mënyrë që të njohë Krishtin, të bëhet si Krishti, madje edhe në vdekjen e tij dhe të jetë me Krishtin në ditën e ringjalljes së tij, pra kur Krishti do të kthehet të ringjallet. Dhe ai na ka thënë edhe cili është qëllimi i lartë i jetës krishtere. Pra edhe një, pyetni një veten tuaj. Pse na ka falur neve Perëndia të gjitha mëkatet tona? Pse Perëndia na ka bërë të drejtë dhe na ka bërë të shenjtë? Na ka dhënë drejtsinë e tij. Perëndia na shet tani në Krishtin. Kur ne Perëndia dikush e tha mjaft bukur. Kur Krishti ishte në kryq, kë pa Perëndia? Pa ne. Pa që po dënonte ne, në fakt ishte Krishti që paguante mëkatin ton. Tani është e kundërta. Që është e mrekullueshme. Perëndia sa herë na shef neve, na shef Krishtin. Ne jemi veshur me drejtsinë e Krishtit. Ne jemi shenjtëtorë të Jezu Krishtit, me drejtsinë e tij shenjtërimit. Por pse? Si mendoni? Apostulli Paul thotë, e gjitha kjo thotë, që të njohë atë dhe fuqinë e ringjalljes së tij dhe pjesëmarrjen në mundimet e tij, duke u bërë ngjashëm me të në vdekjen e tij, që në ndonjë mënyrë t'i arrijë thotë ringjalljes për së dekurit. Qëllimi i lartë thotë është të njohë Krishtin dhe fitoj plotësisht Krishtin. Megjithatë, herën e kaluar në vargjet 12 dhe 16, apostulli Paul thotë, jo thotë, në asnjë mënyrë thotë nuk e kam arritur thotë. Nuk e kam arritur qëllimin e lartë të jetës krishtere, por rend thotë me si rend. Rend për ta arritur këto qëllim të lartë të jetës krishtere, të thirrje të lartë me të Perëndisë në Jezu Krishtin, thotë po si rend, duke ditur që nuk e ka arritur, rend me përpjekje maksimale, rend me përqendrimin maksimal, me motivin e duhur, me qëndrimin e duhur, me drejtimin e standardin e duhur dhe
ai thotë që nuk e kam arritur shenjtërimin. Por vrapon thotë me gjithë fuqi dhe me çdo lloj force dhe me çdo lloj përkushtimi për të arritur pikërisht atë çfarë Perëndia ka thirrur atë të jetë dhe që një ditë ai do të jetë në praninë e tij. Ai tashmë ka treguar atyre si të shenjtërohen apo jo. Si të jetojnë jetën e krishterëve. Tani në vargu 17 në mënyrë të natyrshme thotë në mënyrën se si unë jam thotë unë jam thotë i pa arritur, domethënë nuk ja kam arritur, në një mënyrë thotë më ndiqni thotë mua. Pra është një shembull për ta në mënyrë të natyrshme. Tani shikoni edhe një herë vargu 17. Bëhuni thotë bashkë me tusë mi vëllezër. Dhe përsëri u drejtohet vëllezër sepse është duke tërhequr vëmendjen atyre. Pra vëllezër thotë, keni parasysh thotë, ndiqni shembullin tim thotë. Siç një baba i thotë fëmijëve të vet. Mbajtur fort mas meje, mos e lësho. Ec, ndiq mua. Pra dhe ai si një baba, si një pastor i dashur për ta, thotë, vëllezër, ndiqni shembullin tim. Bëhuni bashkë me tusët e mi. Apostulli Pavli ka kuptuar diçka, edhe ne shpresoj që kemi kuptuar, që natyra e shpëtimit, pra ajo çfarë ne kemi marrë nga Krishti, mënyrën se si Krishti na ka formuar neve, për çfarë Perëndia na ka bërë në jetën tonë, çfarë ai po bën në jetën tonë, është që të na bëjë neve si kush, si Jezu Krishti, si biri i tij i dashur. Dhe kjo është çfarë ai ka nisur në ne, çfarë është duke bërë dhe çfarë ai do të përfundojë në ditën e ardhjes së Krishtit. Romakëve 8:9 thuhet qartë që ne jemi thirrur, jemi paranjohur, paracaktuar në Jezu Krishtin që të bëhemi të ngjashëm me birin e tij. Apo 2 Korintë 3:18. Prandaj, ne si njerëz perëndisë, çfarë duhet jemi në fakt? Apostulli Pavli është një ilustrim për ta, është një shembull për ta ndjekur atë. Por ne si gjithë njerëzit e perëndisë duhet të jemi ilustrime të gjalla, sigurisht që shpresoj që edhe sigurisht që nuk jemi të përsosur, por të jemi ilustrime të gjalla të vetë Jezu Krishtit. Ne jemi shpëtuar që të jemi në këtë botë mëkatare, që të jetojmë si Krishti, të shëmbëllojmë Jezu Krishtin, të rrezatojmë Jezu Krishtin. Perëndia vepron pikërisht me frymën e shenjtë, pra për të prodhuar në ne frytin e frymës së shenjtë, dashurinë, gëzimin, paqen, gjithë më radh, që këto janë karacteristikat e dukshme të Jezu Krishtit. Pra qëllimi final i Perëndisë është që përmes nesh të duket Jezu Krishti dhe lavdërohet Perëndia atë. Ai na thret pra që ne të jemi si thua fragmente, copza të Jezu Krishtit, të karakteristikave të tij, të reflektojmë lavdinë e tij në botë. Perëndia pra synon ta riprodhojë Jezu Krishtin te secili prej nesh, për lavdinë e tij. Vargu 17. Pra Pavli e kuptoi pra edhe një herë që nuk mund t'i thriste Filipianët të ndiqnin mësimin e tij, nëse ata nuk ishin gjendje ta shikonin realisht të gjallë mësimin e tij në jetën e tij të jetuar sipas Ungjillit, si shembull. Prandaj ai është në gjendje, pra një mësues i mirë, një pastor i mirë, pra është në gjendje që të frasë ata që ta ndjekin shembullin e tij. Në përgjithësi është e vërtetë që ne nuk mund të kuptojmë edhe një herë madje do thojë Ungjillin derisa ta shohësh të gjallë çfarë Ungjilli sjell, ndryshon jetën tonë apo jetën e kishës. Apo madje do thoja çfarë do të thonë për ne si kishë jo besimtarët. Mënyra se si ne vëllezër motra, mënyra se si ne e trajtojmë njëri tjetrin me dashurinë e Krishtit, me kujdesin e Krishtit, duke rrezatuar Krishtin ndaj njëri tjetrit, është mënyra se si ne ungjillizojmë botës. Ungjilli më i mirë, prezantimi më i mirë i Ungjillit është dashuria për njëri tjetrin. Dhe nëse mungon dashuria për Ungjillin, unë mund të flas gjithë natën e gjithë ditën, por s'ka asnjë lloj vlere për Ungjillin. Sepse për çfarë do t'i themi atyre nëse ne nuk jetojmë si Krishti? Bota mund ta shohë fuqinë edhe një transformuese të Ungjillit në jetën e kishës. Në marrëdhënien tonë me njëri tjetrin, si e trajtojmë njëri tjetrin, si trajtojmë jo besimtarët. Edhe atëherë ata do t'i përgjigjen. Zoti sovran shpëton çdo njeri, por atëherë ata do t'i përgjigjen me besimin e Ungjillit. Edhe një predikues shkruan mjaft bukur dhe saktë. Ai thotë kështu: ka një vend thotë që duhet të kërkojmë për frutet e para të qiellit në tokë. Ku mund të gjejmë frutet e para të qiellit në tokë? Si më thon? Kisha. Kisha lokale. Ne jemi kisha lokale. Ne duhet jemi fruti i parë i jetës së qiellit në tokë. Aty shikojmë thot syzat e para të lulëzimit të pranverës së qiellit. Kur ne jetojmë si Krishti, e dini çfarë duke thënë? Po vjen pranvera e lulëzimit të ardhjes së birit Perëndisë në botë që do lulëzojë të tërë botën në të njëjtën mënyrë.
Këtë jemi duke dëshmuar. Ka një Perëndi. Ai është shpëtimtar. Ai është i mëshirshëm. Ai është i hirshëm. Ai është shpëtimtar. Drejtohu drejt atij. Tani apostulli Paul po thotë, bëhuni bashkë imituesit e mi vëllezër. Sigurisht që ka fjalën si shtote para Korinthëve 11:1 dhe e para Thesalonikëve 1:6, ku thotë, "Më imitoni mua ashtu siç unë jam imituesi i Krishtit." Dhe ju bë, dhe para Thesalonikëve 1:6 thotë kështu, "Dhe ju thotë u bë imituesit tanë dhe të Zotit duke pranuar fjalën në mes të një pikëllimi të madh." Me gëzimin e frymës së shenjtë. Pra, çfarë shikojmë neve është që ndikimi i madh që shpëtimi kishte në apostullin Paul u duk në jetën e tij, por ndikimi më të madh që ka pasur për shpëtimin e apostullit Paul, kush mendoni se cili ishte? Ishte pikërisht jeta e Stefanit, dhe martirit të parë të kishës. Tek Veprat e Apostullit 7:54 deri në 56. Edhe kjo është arsye pse i thret ai të ndjekin shembullin e tij, por një arsye tjetër mendoj që arsye që Pauli i thret ata të ndjekin shembullin e tij është sepse ata nuk i kishin vjatën e re siç e kemi ne, apo jo? Imagjinoni si ta jetosh jetën e krishterë pa letrën e Romakëve. Ne kemi predikuar 5 vjet. Imagjinoni të jetosh jetën e krishterë pa letrën e Romakëve. Apo pjesët të tjera të vjatës së re që ato nuk i kishin. Kështu që Pauli ishte shembull për ta si duhet të jetonin jetën e krishterë, apostujt e tjerë dhe bashkë me dëgjuesit e tjerë. Prandaj thirrja e Paulit për ne të ndjekim shembullin e tij do të thotë që ne duhet të lexojmë letrat e Paulit, të lexojmë me kujdes, të lexojmë vjatën e re, si mendonte Pauli, si vepronte, sepse ai është shembulli që ndiqte Krishtin dhe ne të ndjekim në një mënyrë Krishtin. Pra ne duhet të ndjekim Krishtin dhe të bëhemi si Krishti. Dhe ky është privilegji ynë, ky është gëzimi ynë dhe kjo është çfarë sjell gëzim më shumë te lavdi Perëndisë. Tani, nuk i mbaroj akoma me pikën e parë. Tani të ndjekish Krishtin, do të thoja shkurtimisht, do të nuk ndalem më shumë se çfarë po mendoja, por të ndjekish Krishtin do të thotë të ndalojmë së jetuari, siç kemi jetuar më përpara, dhe lëmë atë jetë pas, dhe gjithashtu fillojmë të ndjekim Krishtin, por as nuk jetojmë siç kemi jetuar më përpara dhe as nuk jetojmë si bota. Edhe unë ju ftoj në fakt të lexoni Efesianëve kapitulli 4 vargu 1, vargjet pastaj 17 deri në 32, Efesianëve 5:1 deri në 18. Apostulli Paul shpreh qartë. Jeta e qytetarëve të qiellit duhet dallohet nga pendimi i vazhdueshëm, pranimi i vazhdueshëm në mëkatet dhe vazhdimi i besimit në Jezu Krishtin. Pra jeta jonë duhet të ndryshuar nga çfarë kemi në momentin që kemi besuar, nuk duhet të ngjasojmë me jetën e botës, do të jetë krejtësisht një jetë e shenjtë, e dalluar nga gjithë jeta jonë e pashme dhe jeta e njerëzve që na rrethojnë neve. Pra një qytetar i qiellit e modelon jetën e krishterës me kujdes sipas fjalës Perëndisë, sipas ungjillit dhe është një shembull madje për të tjerë. Por, më tutje, që të jetojmë si qytetarë të qiellit, duhet të dallojmë shembujt e atyre që po ndjekin Krishtin dhe të ndjekim shembullin e tyre. Fakt shikoni edhe një herë çfarë thotë apostulli Paul. Te vargu 17, pjesa e 2, dhe vëreni ata që ecin kështu, do sipas shembullit që keni. Pra vëllezër dhe motra, është mirë që ne të shikojmë ata njerëz që po ecin dhe po ndjekin Krishtin. Dhe fjala që është përkthyer në shqip këtu është vëreni, që do thotë shikoni me vëmendje ata që po ecin në të njëjtën mënyrë thotë. Pra si besimtar duhet të shikojmë me kujdes pra shembullin e Palit, Timoteut, Afroditit, të shembullin e ata si besimtar, shembullin e pleqjve të kishës e gjithë më radh. Pra shembullin e Palit, kemi thënë tashmë gjejmë në fjalën e Perëndisë, dhe ne duhet të hetojmë me kujdes. Pra ne duhet të shikojmë me kujdes çfarë thotë fjala e Perëndisë, në mënyrë që të ndjekim shembullin e Palit edhe çdo personi që ka ndjekur Krishtin. Pali ishte shembull edhe kur mëkatonte. Pra në mënyrën se si ai pendohej dhe besonte, vazhdonte besonte në Krishtin. Për shembull, marrim Davidin. Njeriu sipas zemrës Perëndisë kur ai mëkatoi, ra në tradhti bashkëtorë dhe në vrasje, e di nga atë vjetër. Lexojmë Psalmin 51 se si ai rrëfeu mëkatin, si u pendua dhe si çfarë i tha Perëndisë kur u pendua. Pra është një shembull i madh për ne, apo jo? Pastaj kisha dhe besimtarët kanë nevojë pra për shembuj të tjerë të ndjekjes së Krishtit. Shpresoj dhe lutem që ne si pleqë të kishës, bashkë me vjakët e kishës, bashkë me të tjerë që shërbejnë në këtë kishë, janë shembull për ju si besimtarë që jetojmë qoftë edhe kur mëkatojmë, se si pendohemi rrëfejmë mëkatin. Pra që ne jemi duke modeluar jetën e krishterë me përulësinë e dur, me shërbim vetmohues, me përkushtim dhe sakrificë për Krishtin, me kurajo, me përkushtim për rritjen shpirtërore gjithë më radh. Pra drejtuesit nuk duhet të njihen. Mendoj se nganjëherë ne kemi një përshtypje të gabuar se si duhet të drejtohet. Drejtuesit mendojmë ne se njihen nga njohuria e madhe që kanë për Biblën. Duhet të kenë njohuri të madhe për Biblën, por nëse nuk jeta e tyre nuk ecën sipas fjalës Perëndisë, sipas ungjillit, nuk janë
Nuk mund të jenë çdo gjë apo jo drejtues. Por besimtarët, ndërsa ndjekin fjalën e Zotit, duhet të ecin në harmoni me njëri tjetrin. Si mendoni, a duhet ne si besimtarë të ecim apo në harmoni me njëri tjetrin, apo na thret apostoj, apo thret ata apostoj palë që të ecin në harmoni me njëri tjetrin? Si mendoni? Ai fton besimtarët të bashkohen shembullit të tij, pra dëgjoni pak mendje. Ja ku është pali. Ja sekond. Ja ku është pali. Thot bashkohuni thot, më ndiqni mua thot ndërkohë që unë po ndjek Krishtin. Dhe çfarë ndodh? Janë të gjithë në një vit duke ndjekur Krishtin, duke ecur në harmoni me njëri tjetrin. Si mendoni? A është duke thënë apostulli Paul këtë? Sigurisht është duke thënë. Kisha një nga problemet që ka është ngesa unitetit. Pra ideja është që ata të ecin në jetën e krishterë, siç ato vrapusit që nuk i presin rrugën njëri tjetrit, por ecin në kursinë e tyre, në harmoni me njëri tjetrin, duke patur parasysh njëri tjetrin. Pra dhe nëse krishterë duhet të kemi një synim të bashkët, duke ndjekur Krishtin, dhe të gjithë jemi duke ecur së bashku drejt Krishtit në harmoni me njëri tjetrin. Edhe një autor, C.S. Lewis, në fakt e krahason kishën me flotën e anijeve që lundrojnë së bashku në formacion. Si lundrojnë anijet së bashku? Ecin në formacion, për ndryshe do përplasen me njëra tjetrën, apo jo? Kështu që të lundrojnë së bashku besimtarët duhet ecin me një qëllim, pra drejt një stacioni të caktuar, pra drejt një qëllimit përbashkët dhe një destinacioni përbashkët. Por nëse ja herë, me lejon ta ilustroj. Ja ku janë anijet. Kapiteni anijes C thotë do ndryshoj kurs thot. Do të kthehem majtas. Kush është majtas? Është anija tjetër, do përplaset me anijen tjetër. Pra dhe një besimtar në kish thot, shiko, unë do hes si duave, unë do të jetoj si duave. Shërën si ka kush është majtas, kush është janë. Nuk ka nëse se çfarë ndodh me të, çfarë nuk ndodh me të, nuk më bëhet vonë. Sigurisht që duhet bëhet vonë. Ndërkohë që ti ndjek Krishtin, duhet të kesh parasysh kush është majtas të teje dhe kush është djathtas të teje. Edhe arsyeja pse nuk ka harmoni në kish është sepse jo të gjithë kanë synim përbashkët. Ata që nuk kanë synim të ndjekin Krishtin, të bëhen si Krishti, për ndjekur Krishtin, shkaktojnë përplasje në kish. Ne të krishterët duhet të rritemi dhe të qëndrojmë së bashku me të njëjtin rregull, me të njëjtën mendësi, duke ndjekur shembullin e Krishtit në përgjithësi. Pra edhe një herë, çfarë është e rëndësishme para se të kalojmë pikën tjetër? Është që ne gjithë së bashku të ndjekim Krishtin. Të ndjekim ungjillin së bashku. Të jetojmë si një dëshmi e Krishtit, si kisha e tij, si qytetarë të qiellit, si qytetarë të Perëndisë Perëndisë, dhe dëshmojmë fuqinë transformuese të ungjillit të tij. Mesazhi besoj është i qartë, apo jo? Ndiqni Krishtin. Shpëtimtarin tuaj, shpëtimtarin tonë të kryqëzuar. Le të ecim si ai, le të ndjekim atë, dhe të ndjekim dhe shembullin e atyre në kish që ngjasojnë me Krishtin dhe që ndjekim pra shembullin e Krishtit. Le të kalojmë te karakteristika e dytë. Qytetarët e kësaj bote mohojnë nevojën e kryqit. Filipianeve 3:18, shikoni se edhe një herë. Se të shumë nga ata për cilët ju kanë folur shpesh dhe tani, thot, ja them duke qartë, ecën si armiq të kryqit të Krishtit. Vënë fjalën ose lidhëm sepse, dhe kjo tregon që arsyeja pse Pali nxit besimtarët që të ndjekin shembullin gjithë atyre që ndjekin Krishtin në kish, që është shembulli i drejtuesve dhe gjithë atyre që ecën në kish, është në mënyrë që t'i rezistojnë mësimit të rrem. Vëllezër motra, nëse nuk ndjekim Krishtin, ne do bien patjetër pre e mësuesve të rrem, edhe mësimit të rrem. Nuk ka si tu shmangje nga kjo. Pastaj në vargun 18 thotë, shumë nga ata, do thotë që ka shumë që nuk ndjekin Krishtin, megjithëse pretendojnë që janë të Krishtit. Megjithëse nuk ecin, i thonë që përqafojnë ungjillin, por nuk ecin sipas ungjillit. Pretendojnë që janë besimtarë, por nuk janë besimtarë. Nga mënyra se si jetojnë. Ne nuk mund të hyjmë në zemrat e tyre, por jeta e tyre dëshmon këtë. Vini re vargun 18. Përsëri, thotë për cilën ju ka folur shpesh, që do thotë që apostulli Paul thotë është e nevojshme që ti paralajmëronte shpesh. I ka paralajmëruar shpesh, edhe vëllezër motra, mos u çuditni nëse unë bëj paralajmërime shpesh. Për mësues të rrem, për ungjillit të rrem, apo për paralajmërimet që ndryshme që ne kemi nevojë si kish. Pra është e nevojshme. Por shpesh herë kur i paralajmëron besimtarët, cila është gjëja e parë që del nga goja e tyre? Mos gjyko. Kush e ti të gjykosh? Por Pali që po gjykon i pari, thotë që ecën si armiq të Krishtit. Kryqi i Krishtit. Pra ne duhet të ruhemi dhe duhet të evitojmë mësimin e rrem, mësues të rrem, të gjithë ato që pretendojnë që janë të Krishtit, por nuk ecin si ndjekës të Krishtit. Pastaj shikoni prap vargun 18, Pali thotë, po ja them duke qartë. Kur bënte Pali këtë paralajmërim çdo herë, edhe tani në këtë moment thua them duke qartë me plot trishtim, nga dashuria që ai ka për Krishtin, nga dashuria që ka për ata si besimtar,
Dhe për ata njerëz që e përshmonin Krishtin, domethënë që tallej emri i Krishtit për shkak të këtyre besimtarëve ose me thojsa besimtar, ai ecte thot i trishtuar, i duke qartë thot sepse përshmohet Krishti, përshmohet dëshmia e kishës, tallet ungjilli, tallet Jezu Krishti, kur njerëz besimtarët nuk ecin si Krishti. A pikëllohemi ne për ata që ecin si armiq të kryqit të Krishtit. E pastaj thot, vargu 18, thot ecin si armiq të kryqit të Krishtit, do të thonë kjo. Që do të thotë që mënyrat si ata mendojnë dhe mënyrat si veprojnë, pavarësisht se çfarë thonë që besojnë, ato në praktik thot nuk e përqafojnë thot kryqin e Krishtit. Ata nuk shikojnë nevojën për kryqin e Krishtit. Kush janë ata? Nuk e dim tamam se kush janë, por besoj në kapitullin 3 vargu 2 na ka thënë që të ruhen nga disa mësues të rënë, që kryesisht janë judej, që po i drejtonin ata të largoheshin nga Krishti. Ata janë persona që pretendojnë që në rregull me Zotin, që janë madje të përsosur, apo në fakt flasin për përsosmëri, por në fakt thot ecin si armiq të kryqit të Krishtit. Ata nuk duket që janë kundërshtar të hapur të Krishtit dhe të ungjillit. Ata mund të hiqen si besimtarë dhe janë mashtrues, dinak, sfaqen si shqiptarë të drejtësisë, thot apostulli Paul te 2 Korintë 11:13-15. Ata madje mund të bëhen pjesë e kishës. Edhe me qëra fjala mund të bëhen edhe drejtues kishës. Mos u habisni. Ka drejtues kishës që ecin si armiq të kryqit të Krishtit. Edhe si dallojmë ata që ecin si armiq të kryqit? Në dy mënyra kryesore. E parë, ata që ecin si armiq të kryqit, së pari nuk e shikojnë kryqin si mjetin e shpëtimit, si mjetin e faljes së mëkateve. Kryqi është guri i provës dhe i doktrinës. Nëse do të dish një person ku është, çfarë mendon për kryqin e Krishtit? Çfarë vendi ka kryqi në jetën e tyre? A mund të thonë ata bashkë me Palin, sa për mua mos ndodh kur që unë të mburrem në asnjë tjetër veç për kryqin e Zotit tonë Jezu Krisht, për cilin bota është kryqëzuar tek unë dhe unë te bota. Pra, a mburremi ne se jemi njerëz të mirë, jemi njerëz të dashur, njerëz të bekuar, njerëz gjithçka të mundshme që ne mund fusim më të brenda, apo i mburremi në kryqin e Krishtit, që vetëm në Krishtin ne jemi shpëtuar dhe vetëm përmes tij që banon në ne mund të jemi si Krishti. Së dyti, ata që ecin si armiq të Krishtit janë ata që nuk e pranojnë kryqin si mënyrë e jetesës. Ata thjesht pranojnë që të shpëtohen, pranojnë të marrin faljen e mëkateve, gjithçka, të shkojnë parajs, gjithçka, por nuk janë asnjë lloj gjëje të gatshme të bëjnë për Krishtin. Nuk janë të gatshëm të lvizin as gishtin e vogël për Krishtin. Megjithëse thonë që besojnë te Krishti. Apostulli Paul tek 3:10 ka thënë, çfarë është ti je krishter? Në fakt, çfarë do thotë ta njohësh? Domethënë çfarë do thotë, cili është qëllimi i jetës krishtere? Që ta njoh atë dhe fuqinë e ringjalljes së tij dhe pjesëmarrjen thotë në mundimet e tij, duke u bërë thotë vetë ngjashëm me të në vdekjen e tij. Pra, këta armiq të kryqit nuk janë të interesuar të marrin kryqin e Krishtit siç tha Jezusi. Nuk janë të interesuar të marrin mundimin për Krishtin. Nuk janë të interesuar të mundohen për Krishtin. Nuk janë interesuar të shërbejnë Krishtit. Nuk janë interesuar të jetojnë për Krishtin. Nuk janë të interesuar të bëhen si Krishti. Vetëm duan faljen e mëkateve, vetëm duan përfitimet që jep Krishtërimi, në kish apo jashtë kishës. Por nuk janë të interesuar të ndjekin Krishtin. Nuk e bëhet vonë për Krishtin në fakt. As për mbretërinë e tij, as për ungjillizimin, asnjë gjë nuk u intereson. U intereson çfarë mund të përfitojnë nga kisha, nga njerëzit e kishës. Çfarë mund të përfitojnë për mishin e tyre. Ata nuk janë të interesuar në fakt as të sakrifikojnë për Krishtin, as të sakrifikojnë për kishën, as të shërbejnë kishës. Nuk janë të interesuar as një lloj gjëje të tillë. Njerëz të tillë, në një moment sa u thua, shikoj duhet të bësh diçka në kishë. Jo, thotë na sigurisht, kam kohë. Është e pamundur për mua ta bëj këtë gjë. Janë thjesht ardhës në kishë, asgjë më shumë. Apo Jezusi thotë kështu, kushdo që vin pas meje, thotë, kushdo që do të bën ndjekësim, ta mohoj veten e tij, thotë. Të mohoj dëshirat e tij, thotë. Ta marr kryqin, thotë, çdo ditë, le të më ndjek. Dhe ai thotë, sepse ai që do ta humbas jetën e tij, ai do ta fitojë. Dhe ai që do ta shfitoj, pra ai që do ta mbajë jetën e tij për veten e tij, për interesat e tij, ai do ta humbas, thotë. Ata nuk janë të gatshëm të ndjekin Krishtin. As pas sakrificë. Ata vetëm duan dobitë e besimit, por jo të shërbejnë Krishtit në jetën e tyre. Shpëtimi që ofron Jezusi është krejtësisht falas. Por Jezusi asnjëherë nuk ofron shpëtim atyre njerëzve që nuk janë të gatshëm ta ndjekin edhe të binden atij deri në vdekje. Besimtarët në përgjithësi u mungon dallimi dhe ushtrojnë dallim
Nuk është dallim tani. Vetëm nëse dikush u thot janë pastor apo mësues i Biblës dhe janë gatshëm të pranojnë çdo një person. Pra duhet kemi parasysh, nëse do dallojmë njëri, do dallojmë si ecin ata. A ecin si armiq të kryqit të Krishtit? Apo jo. Le të evitojmë madje njerëz të tillë, si ata që ecin si armiq të kryqit. Pavarësisht se çfarë thonë që jetojnë, që thonë që besojnë ose që janë. Pali thot, ata që nuk ecin sipas modelit që ai tashmë ka zbuluar, te vargu 12-16, thot ata janë armiq të kryqit të Krishtit. Mos e ndiqni. Le të shikojmë karakteristikën e tretë. Qytetarët e kësaj bote thot janë të drejtuar drejt shkatrimit të përjetshëm. Dhe fundi tyre thot është humbja. Apostulli Paul thot që ta persona nuk karakterizohen nga shenjtërimi, nuk karakterizohen nga ndjekja e Krishtit, thot ata nuk kanë interes për Krishtin, as ta ndjekin Krishtin. Fundi i tyre thot është humbje. Në fakt ai bën lojra fjalësh, ashtu siç Pali thotë te vargu 5, 6, që thot gjithçka që unë kam konsideruar janë humbje, ai thot jeta e tyre është humbje. Siç thotë Jezusi, ata që do ta shpëtojnë jetën e tyre ata do të humbasin. Pra ata njerëz do të shkojnë në shkatrim të përjetshëm, në ndarje të përjetshme nga Perëndia. Janë të ndarë tani, thotë janë ndarë për gjithmonë. Dhe apostulli Pauli gjithashtu thotë te Titit 1:16. Ata pohojnë se njohin Perëndin, por me vepra e mohojnë, sepse janë të neveritshëm, të pabindur dhe të pazot për çdo vepër të mirë. Të kalojmë tek pra kemi parë qytetarët e kësaj bote po shkojnë drejt ndarjes së përfundimtare me Perëndin. Le të shikojmë qytetarët e kësaj bote udhëhiqen nga 3 gjëra. Shikoni pak vëmendje. Oreksi i tyre mëkatar. Perëndia e tyre kush është? Me qira fjala. Jo Perëndia që ata thonë që besojnë, por Perëndia e tyre kush është? Barku. Ato thotë që ecën si armiq të Krishtit, pavarësisht se çfarë thonë dhe çfarë besojnë, Perëndia e tyre është barku dhe jo Perëndia e vërtetë. Gjë më e rëndësishme për ta është çfarë ata duan, orekset e tyre. Ata janë përkushtuar vetëm ndaj vetes tyre, janë përkushtuar vetëm ndaj gjërave të tyre, ndaj njerëzve që ata kanë interes. Interesi vetëm e tyre është vetja e tyre, familja e tyre, puna e tyre, shkolla e tyre, njerëzit për të cilët përfitojnë prej tyre, por nuk kanë interes të ndjekin Krishtin. Pra, njerëz të tillë mendojnë që Zoti dhe njerëzit e tjerë ekzistojnë për interesin e tyre. Ata nuk kanë interes as të ndjekin Krishtin, as të bindin Krishtit. Mesazhi i tyre dhe jeta e tyre nuk përputhen. As në përkushtim ndaj Zotit, as në përkushtim ndaj të tjerëve. Përkushtimi vetëm i tyre është vetja e tyre, barku i tyre. Jeta e tyre nuk dallohet nga dhënia për Zotin dhe ndaj të tjerëve, por nga trajnësi për veten e tyre. Nga ato sot largohu. Ata jetojnë krejt ndryshe si jetoi Krishti dhe apostujt e tij. Shembulli që ata kanë parë dhe mos ndiq ata. Perëndia e tyre janë interesat e tyre. Pastaj krenaria rrem. Ata mburren thotë në gjërat që kanë turp. Janë të turpshme. Ata mburren për jetën e tyre që dallohen nga gjërat që ne si besimtarë nuk do guxonim madje as ti përmendnim. Gjërat që duhet kishin turp, thotë ato mburren. Gjërat që ata mendojnë, gjërat që ato vlerësojnë janë të turpshme. Jetojnë një jetë të shturur, por në vend që të kenë turp, thotë ato lavdërohen mburren. Dhe pastaj mendësia e tyre e përkohshme drejt shkurtër. Ata mendoni pak një sekond. Ata jetojnë vetëm për të mbledhur sa më shumë thesare në këtë tokë. Ata mendojnë që nuk ka jetë mas varri. E gjitha jeta është këtu dhe të marrësh sa më shumë, përfitosh sa më shumë nga kjo jetë. Nuk ka më jetë tjetër. Këta janë ata që ecin si armiq të kryqit të Krishtit. Mendja e tyre është vetëm e mbushur me gjëra toksore të kësaj bote. Agjenda e tyre vetme e fshehur është vetja e tyre, interesat e tyre. Jeta është vetëm kjo botë. Ata janë përkushtuar vetëm çfarë mund të marrin nga kjo jetë. Mendja e tyre tradhton mesazhin e ndjellit. Ata jetojnë vetëm për të tashmen. Këto janë karakteristikat e njerëzve që vetëm nuk duhet të ndjekim ne si shembull jonë, por duhet i shmangim me çdo kusht. Bibla thotë nga ato largohuni. Mos u jepni mas gjërave toksore siç jepen këta njerëz të tokës. Runi nga mësues të rrem, nga ungjilli i rrem. Edhe njerëzit e kësaj bote besojnë një ungjill, o besojnë ungjillin e rrem të kësaj bote dhe të djallit që premton që e gjithë jeta është përfitosh sa më shumë nga kjo jetë. Dhe s'ka jetë tjetër. Jeta, vëllezër dhe motra, është Krishti. Pauli thotë, jeta është Krishti.
Mesazhi është Krishti dhe ai kryqëzuar. Ai na fton ta mohojmë veten tonë, ta marrim kryqin dhe ta ndjekim atë deri në fund. Siç ai e mori kryqin për neve dhe shkoi deri në fund për shpëtimin tonë. Le të ndjekim Krishtin, të mburremi vetëm në Krishtin, në kryqin e tij. Le të ndjekim atë rrugën e ngushtë të jetës. Di pse? Rruga e ngushtë e jetës është e ngushtë. E ngushtë është e ngushtë. Do me fjalë. Pse? Se shumë janë ata që ecin si armiq të kryqit Krishtit. Pra mund të duhet të ecish dhe i vetëm. Pastaj, qytetarët e qiellit jetojnë në pritje të ardhjes së dytë të Jezu Krishtit. Qytetaria jonë është në qiellit. Për nga presim të Shpëtimtarit dhe Zotin tonë Jezu Krishtit. Qytetaria çdo të krishterit të vërtetë është qiell dhe jo këtu në tokë. Si rrim shtëpia e tyre, shtëpia jonë vëllezër motra nuk është këtu në tokë, nuk është kjo botë. Krishteri qëndron në kontrast me jetën e atyre që ecin si armiq të kryqit të Krishtit. Ne jemi të huaj, ne jemi shtektarë, thot apostulli Pjetër, te para Pjetrit 1 dhe 2:11. Shtëpia jonë e vërtetë është te Krishti në praninë e Perëndisë. Filipianeve, ose më saktë Filipianët, ishin koloni romake, me qëra fjala. Dhe ato ishin bërë një shekull më parë, Filipia qeverisë nga ligji romak, qytetarët ishin me veshje romake, dokumentat ishin në latinisht në gjuhën asë kohës, madje edhe ndërtimit ishin me arkitekturë romake, megjithatë filipianët kishin privilegjet e gjithë qytetarëve romak. Dhe ata jetonin në Filipi, ishin qytetarë të Romës, por ishin larg Romës. Dhe Pali e përdor këtë ilustrim të fuqishëm duke thënë që edhe të krishterët janë të tillë, ne jemi qytetarë të qiellit, kemi gjithçka të qiellit, por thjesht nuk jemi në qiell, jemi thjesht këtu në tokë. Ne jemi në Krishtin, kemi marrë thirrjen qerrore, ne i përkasim një vendi tjetër dhe jemi qytetarë të një qyteti të qiellit. Të ndryshëm nga kjo botë, karakteri ynë dhe jeta jonë duhet të jetë ndryshe nga karakteri i njerëzve të kësaj bote. Duhet të dëshmoj që ne jemi të Krishtit, dhe dëshmitoj që jemi qytetarë të qiellit. Dhe këto gjëra të kësaj bote nuk na interesojnë, sepse Krishti është ai që ne kemi si qëllimin më të lartë të njohim atë. Edhe ai thot, ne si qytetarë të qiellit presim për dikë që do të vijë thot nga qielli. Për nga presim thot Shpëtimtarit Zotin tonë Jezu Krishtit. Pali kishte thënë për mësuesit e rën, perëndia i tyre kush është? Vargu i tyre. Ato adhuronin gjërat e poshtme, adhuronin gjërat e brendshme, adhuronin gjërat që ishin të vetes tyre, adhuronin perëndinë që shërbente atyre. Ata duhet të ushqenin perëndinë e tyre madje. Duhet të ushqenin barkun e tyre për të mbajtur atë gjallë, apo jo, interesante. E gjitha që ato mendonin të ushqenin perëndinë e tyre, barkun. Çfarë ne mendojmë, tregon ose dëshmon se si ne jetojmë, ose ndikon si ne jetojmë. Por në kontrast me këtë i krishteri lart, është nga lart, është i jashtë, nuk është i kësaj bote, është i Perëndisë, është në Zotin, është në Jezu Krishtin, pret Jezu Krishtin. Pra ne presim ardhjen e tij të dytë. Shpresa jonë është ajo, ai. Ne përkushtohemi ndaj tij, natë që ai do të vijë dhe ai do të transformojë çdo gjë. Pra çfarë të ardhme kemi është të përcaktuar ku është shpresa jonë. Në atë çfarë ne jemi përkushtuar. Çfarë të ardhme na ofron Perëndia i pasionit për ne. Perëndia i kësaj bote është jetosh për veten tënde, kënaqësia ime është të kënaq veten time, thotë kjo botë, apo jo? Unë jetoj për të kënaqur veten time. Vetja ime është Perëndia ime. Por ne besojmë, siç thotë hebrejve, një mëkati ka kënaqësi. Kënaqësitë të kësaj bote të kënaqin, por janë përkohshme, dhe ato ikin në një moment dhe nuk mbesin më. Por në kontrast me këta janë ata që kanë vendosur shpresën te Jezu Krishti, që është i njëjtë sot, dje, sot dhe përgjithmonë. Pra ka një të ardhme të vërtetë me Jezu Krishtin, që është një ardhme e tanishme, dhe ata që kanë, si thua, Krishtin në mendje, nuk kanë në mendje gjëra toksore. Jetojnë për të ardhmen, nuk jetojnë për të tashmen. Nuk jetojnë për të plotësuar dëshirat e tanishme, por jetojnë për të plotësuar dhe të kënaqur Krishtin. Ato nuk jetojnë pra pas gjërave që janë të përkohshme. Të krishterët në kontrast pra me këtë kanë përjetuar bekimet e hirit të Krishtit, kanë njohur Krishtin, duan ta njohin Krishtin më shumë, të bëhen si ai dhe presin atë kur ai të kthehet dhe transformoj ata. Dhe shikoni sa ndryshe, pra çfarë frymë
dominon çfarë mendojnë të krishterët. Ndryshe nga fryma e kësaj bote. Dhe fundit, qytetarët e qiellit presin pra për ditën kur Krishti transformon në mënyrë të lavdishme trupat e tyre. Dhe gjithë krijimin, mësuesit e rrem dhe të krishterët e rrem mburren në turp për turpin e tyre. Në kontrast të krishterët mbezi presin që të heqin çdo lloj gjë të turpshme. Të krishterët e vërtet presin, o Zot, kur do të çlirohem nga ky mëkat. O Zot, nuk dua të mëkatoj më ndaj Teje. Nuk kam dëshirë, Zot, dhe Teja është shumë e fortë. Nuk dua në asnjë lloj mënyre, mbezi pres të jemi lirë plotësisht, të shoh ty pa mëkat, i shenjtë plotësisht. Kjo është dëshira atyre që duan të njohin Krishtin, që kanë njohin Krishtin. Kurse dëshira e njerëzve të botës është jetojnë për gjërat e turpshme. Nuk u bët as vonë për ta, mburren madje për tyre. Dhe Jezu Krishti do të vijë nga qielli për ne si shpëtimtari ynë, thotë vargu 20. Do të vijë si Zot, do të ushtrojë autoritetin e tij mbi gjithë krijimin. Ai ka fuqi të nënshtrojë thotë të gjitha gjërat. Jezusi ka pushtet mbi gjithçka. Ka pushtet mbi Edi Ramën, mbi Sali Berishën, mbi Metën edhe me gjithë çka që ka kjo Shqipëri dhe kjo botë. Edhe ai një ditë do t'i thrasë të gjithë këta, do t'i nështrojë të gjitha, do t'i thrasë në gjykim një ditë, dhe gjithë universin, gjithë krijimi do t'i nështrohet Jezu Krishtit. Nuk e thot apostulli Paul këtë të Filipianeve 2, 9-11, çdo gjuhë do rrëfej Jezu Krishtit e Zot. Çdo gjuhë do gjunjëzohet përpara Jezu Krishtit. Ose në këtë jetë, ose kur të përballet me të së gjykatës. Ne presim Jezu Krishtin, kur ai të kthehet. Do transformojë trupat tanë të përunjur, trupat tanë të vdekshëm, trupat tanë që janë krijuar nga pluhuri, trupat që preken nga smundja, trupat tonë që huajnë. Dhe dini çfarë? Ai Bibla thotë që atë që syri thotë nuk e ka parë, atë që veshi thotë nuk e ka dëgjuar, atë thotë që nuk e ka përfituar dot kurrë zemra e njeriu. Atë që nuk mund ta imagjinojmë thot, atë thot ka përgatitur Perëndia për ata që duan atë. Si mund të themi që duam atë? Dhe të mos jetojmë për ta njohur atë dhe për të bërë si ai. Në një ditë do të jemi krejtësisht si ai. Ai do ta transformojë trupin tonë të vdekshëm në një të lavdishëm. Aty do të marrë fund një herë për gjithmonë. Perëndia do përfundoj punën e mirë të shpëtimit që ai ka nisur në ditën e ringjalljes dhe ne do të transformohemi në lavdinë e birit tonë birit të dashur Perëndisë dhe ne do të jemi njësoj si ai në trupin e tij lavdishëm. Pra transformimi është i plot. Edhe ju mund të shikoni para Korinthëve 15:22-24, vëllezër motra çfarë lavdie. Në fund fare, ai do të mbretërojë mbi gjithë krijimin. Dhe ne do të mbretërojmë bashkë në një tokë të re dhe një qiell të ri. Vëllezër motra, përpara se të mbyllim, ku është qytetarëria juaj e vërtet? Ai keni pranotuar udhtimin për në qiell. Dhe është vulosur pasaporta juaj në gjakun e Jezu Krishtit. Vëllezër motra, mik i dashur çdo që qofsh. Ju nuk mund të hyni në qiell pa qenë vulosur pasaporta juaj e qiellit në gjakun e Jezu Krishtit. Vetmja vulë që njeh dhe që do të njoh hyrja në praninë e Perëndisë është gjaku i Jezu Krishtit. Asnjë portë nuk do të hapet kurrë. Nëse në pasaportën tuaj nuk është vulosur në gjakun e Jezu Krishtit. Le të jetojmë për atë që do zgjas. Le të jetojmë për mbretërinë e Perëndisë, qytetarët e qiellit. Jo për gjërat e kësaj jete, le të fiksojmë sytë te përjetësia dhe jo tek gjërat e përkohshme, të fiksojmë sytë te realitetet e përjetshme. Zoti ynë është besnik, Krishti do të kthehet përsëri dhe do të mbajmë sytë fort tek ai çfarë po bën dhe do të bëjë. Dhe vetëm ky pasion për Krishtin, dhe vetëm ky pasion për njerëzit e tij, vetëm ky pasion do të mbes. Çdo gjë tjetër do të shtuket, çdo gjë tjetër do të humbas. Jezusi është gëzimi ynë. Shpresa jonë e përjetshme është Jezu Krishti. Nuk shihet tamam se çfarë jemi tani. Por apostulli Gjon thotë para Gjonit 3:1-3 thotë, nuk shihet tani që jemi bijtë e Perëndisë, por kur të transformohemi në lavdinë e bijve të Perëndisë, aty do të shihet tamam se kush jemi.